smurë se në të tjetër, po të shumë amikë. Më të qanë më gjarë. Më të qanë më gjarë. Bravo. Shumë mirë. Shumë mirë. Mëllë më gjarë. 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 Hajde, ku dhënë. Ku du këne, ku du këne, ku du këne. Hajde. Mëllë dhe, shumë një. Jemi pak shtrëngushëm të, po s'kemi që bëjmë. Ha? Hama, u zgjove vone? Po pse, po pse u zgjove vone? Unë dhe shtarë në gjashtë. Kërë që zgjove, unë në gjashtë, kërë në gjashtë ti, këqa o zgjove? Ha? Apo të zunë gjume? Një kërbati, ha? Buti mirë? Shumë mirë. Bluzën të narunë, zë marrë sot? E kam, e shpia. E ke ke shpia? Shumë e, veja dy si për kompjuderit. A më kinë? Ke emocionit e shumë shkollë dhe një ove shokë të rrisë, dhe? A do shokë gjithë i kam bërë agun. A to i kam bërë agun, se ti si do... Po mirë, mirë do jetë. Mirë do jetë. Na, vërdoj një pecet tu, mos mi... Shi i hunët me dorë, si punë e zahë, dur do, hajde. A ke ishë pëtë cedën, oke. Po të manë, sa shokë t'ishtë në klasë? Po i nëmërën të shë? Po t'ishtë e i pari klasës, në? Po. Gjitha dhe, da? Po. Ose mos merë, me në i nëndë, po ta hajtë, po ta falim në i nëndë, po të teta jo. Ti si i ke nëndë ati? Mirë. Mirë si, okej, okay, si, qarë, mirë. Po, nëndë dhjetë. Nëndë dhjetë, teta? Në një të këtu këtu sa për me prish syrën e kishë? Jo, pëse me trajek edhe më ke mërë teta. Në një të këtu, po këtu s'ke vërë marë teta më të? Unë nuk të rej kretë dhjeta. Kretë dhjeta? Bravo, qëtë. Pyt për dëshëm së u sekrit. Drejtën shkolle. Nuk ka nevojt pysë, unë të besoj. Të besoj ty. Pse dhe pysë? Po, ta shti këtu, duhet t'jeni kampion në mësime. Mire? Si po? Kampion pra? Në i nëndë, te këtu, sa për mirë është mos me pas, po hajtë, s'ka problem. Po teta jo teta, nasi mënyrë. Nasi mënyrë. Morë teta, me mua i keni të iqë punë. Shtata i gjashtë asë bëtë lafë. E? Me dhjeta, keni respekt edhe super vëmëndje. Dhe gërëtë? Në t'ju ndaj, unë. Do t'ju ndjek hapë pasapi. Deri kur t'ma dhe shkollë. Bërëvesh. E mos këto se janë t'aki putë, sa t'u dhe më. Po që e se fillon numërët. Dekord? Ndore kjo vetë. Ndore kjo. Ka shumë kalemoj kjo shkolla, më fanë. Shojit janë mina, du të respektoj shojit. Ti mbrosh, mos leshit i nga të pojnë ta. Dekord? I da është për zotë. Çantat në rregull çantat? Ja, edhe një shkolla më duket. Shkolla Ahmet Zogu. Emrin e mbretit ka shkolla. Këtë duhet të shkame rregullu, paska i grotë, i themi rakibit të rregulloj.
Haide. Haide, mă, butolă. Kadam shumë gropa e Ti kalon shumë gropa e po ashi Igoj Kadam shumë gropa dhe pa kone dhe Dhe pa kone dhe kadam shumë gropa Si që gjeta dhe ti për atë të atitë Yes, yes, yes Yes, yes, yes Yes, yes, me kumës, manim dhe Ishte polici bashkjarë e shkohën të manë s'kishë. Ja, duke. Yes. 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 Drejtori shkollës. Drejtori shkollës. Kënë isha Aureli, drejtori shkollës. Kënë Lesjo. Gjesej, kësa e dhe. Si e dhe. Kënë klasën Aureli. Tjerë këtu, skuadër. Ja dhe shoqet ku i ke, për bazë. Edhe një dhuratë ja kemi pasur si shkollë. Ah, me uniformë, me çishi. Kanë e lirë, mazit. Edhe këtë. Edhe jemi prirë klas. Dhe orë në orë i bitë. Pa. Si dhe këpëri? Mirë që si me jo, mirë dhe Ajde, bos. Topin të që, topin në lene aty, ku ka marrë shë përdari, që e më mësim. Lusën e komptare të kam tjelë. Ku bënë me ty të që, edhe komptare. Edhe do ndërëshëm, tjeli e mirë, je si zjeko, si zjeke, gjithë shokët, i je pesha më në rronë të tur, dhe tjë është shoku më mirë. Alesio, ashtë në një. Mirë pashë në kalemoja. Mëngjes! Mëngjes! Si jeni? Mirë se në erdhët. Mirë se në erdhët. Si je?
A jemi... Ky është Agnesi, është shoku ju i ri, ka ardhur nga Kumana. Ha? Si do e themi? Mirë se na erdhi. Hajde, King Gjegur, je vini në ty. Hajde, vëllamë. Ilje çantë dhe mrapa, edhe më i gjati që ka dhe t'ju ndjo, pas këtë një bob tjetër atë. Që e këni dy. Pas kanë si edhe ty dhurat më duke. Pa tjetër, pa tjetër. Kënë kota së mërdes çantët, me një kërë më të dhurat. Si qita pas kanë si edhe me... Bëndorat një uniformë sportive. Ja dhe uniformat e shkollës. Edhe një tokë futbolit, se dim që të pëlqen futbolit, apo jo? Po ta pasrancirat mjët futbolit, po ta pasrancirat me Milanit, ku gjezi. Shive që amë borët i mu, më doli na mi dhe ne, i gjeme Milanit, më shkatrohë dhe farën. Ku e ke gjithë dhe të skuadrën? Mirkin, hajde. Në nderova ty. Profesor Rofsh. Falimderit. Gota qurme, falimderit qumë. Mësim të mbarë. Një përpapshim gjithve, do shqivim i prapë. King. 10 në i 9, 8 në lume. Një përpapshim. Ja erdi një me vones. Erdi një vones. Kemi cilë dhe shokë sot. Dhe takoj që konjë. Dhe takoj që konjë. Dhe se nërë dhe kuaj. Hajde, një përpapshim gjithve. Kanë të rëmë? Shë në të mejtë së patë. Vedë me në gropa aty, rakip. Pa tjetër, të edhe. Gropa të rruga. Ta, shkallon shumë gropa, po të imë gjithë. Po lehe, kallon shumë gropa të e. E ditë e kërët së fungjë. Nesë gropa e mëllë, me rakip. E ditë e. E ditë. Dojdo, në rupafë në shumë një dhejë. Rakip rrëpë, në rrëpë. Hajde, më përpafshë. Super. Super.